bashkjak Durrës ka zhvilluar ditën e sotme një mbledhje jashtërradhe në sallën e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu. Megjithëse ishte planifikuar të fillonte në mesditë, mospranie e këshilltarëve që duheshin për kuorumin e domosdoshëm për të nisur mbledhjen ka bërë që kjo e fundit të nisë me vonesë. E drejtuar nga kryetari i Këshillit Bashkiak Ani Durmyshi, në rendin e ditës ishin përfshirë 4 projekte ndihme të propozuara nga kryetaria e Bashkisë së Durrësit. 28 këshilltarët e pranishëm kanë votuar pro rendit të ditës. Shtesa e rendit të ditës, ku përfshiheshin pikat 3 dhe 4, kanë ngjallur debate, megjithatë kanë marrë miratimin e këshilltarëve, duke kaluar kështu me dakordsinë e 28 prej tyre dhe 2 vota abstenim. Konkretisht, vendimet e miratuara në këtë mbledhje janë: 1. Shtyrja e fatit të pagesës së taksave dhe tarifave vendore për vitin 2022 nga data 20 në datën 31 maj për shkak të rritjes së kostove të karburantit dhe shpenzimeve të tjera. 2. Lista e 10 e 16 subjekteve përfituese që do të përfitojnë masën e grantit të rindërtimit për banesat individuale të dëmtuara nga fatkeqësia natyrore e 26 nëntor 2019 sipas projektit model. 3. Ndryshimi i aneksit numër 1 të vendimit të Këshillit Bashkiak numër 32 datë 26/3/2021 për miratimin e listës së përfituese nga programi i procesit të rindërtimit për 4 banesa kolektive lagja 17, rruga Lura, pallatet numër 1 dhe 3 dhe rruga Ahmet Dakli, pallatet numër 15 dhe 23, të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntor 2019, përfshirë edhe zotin Astrid Dervishi. Te 4, ndryshimi i aneksit numër 1 të vendimit të Këshillit Bashkiak numër 32 datë 26/3/2021 për miratimin e listës së përfituesve nga programi i procesit të rindërtimit për 4 banesa kolektive lagje 17, rruga Lura, pallatet numër 1 dhe 3 dhe rruga Ahmet Dakli, pallatet numër 15 dhe 23, të dëmtuara nga tërmeti datës 26 nëntor 2019, duke përfshirë zotin Marlin Shkodra. Komision e zhvillimit urban dhe